Ministrinë, sepse mund të... Po, unë i kisha thonën, dy projektet kryesore që duhet urgent, që Kosovat i kanë, dyja të fillojnë me shkollën S, dikush mund të thotë sigurimet shëndetësore dhe spitalet, po unë kisha thonë strategjia dhe sistemi informimi shëndetësor. Dhe po thonë, tash janë 4 S-ja këto, po unë shumë i kisha dhonë rëndësi sistemit informimi shëndetësor, që do duhet qeveria spitalet dhe sigurimet. Jo, e dyta është përmetimin tem, është strategjia. Neve të ndërum kolegë, këto akoma, dhe më thonë, Kosova nuk e ka një strategji për shëndetësin. Ne nuk e dim si do duket shëndetësia në 5 vitet e ashme. Ne duhet ta bëjmë edhe këto zgjidhjet afatshkurte që i themi në shuarjet e zjarrit, por po ashtu edhe duhet të mirëm edhe me një ato se ku do të jetë shëndetësia në 5 vitet e ashme. Duke përfshi edhe strategjin për objektet, teknologjin dhe resurset humane. Një prej faktorve, do më thonë që shumë është diskutu, është ikja mjekve, shumë gjëra. Ne nuk e dim cëta do tjetë nevoja e Kosovës për profilet të ndryshme në 5 vitet ashme. Përveç një profil që pedim që përna mungojnë, që në anesteziologët. Po, anesteziologët, po, është një problem akutit që dhe kalinë, sepse janë duke najmarë dhe ma shumë spitalet private që janë duke u hapër. Në salat operacionet pata nuk banë, ka një mungis të tyre, por ajo që ma shumë të duhet në shqetson edhe besoj që edhe në këtë drejtim. Sa ko kërkon me u funksionalizu sistemi informimit, se mendoj se pa qëtë sistem që shëndërton strategjin? Po, e vërteta është që sistemi informimit është një loj sistemi integruar, sepse ka copëzat sistemit informimit në përdoj institucionet caktume, se kur edhe në ambulans specialistike egziston një farisisi, aty po kompjuterizimi dhe shpërdarja rjetit e integruar, kjo akoma... Janë hargju miliona euro? Ashtë është. Janë hargju 10 milion euro nga Luksemburgu. Po, janë hargju 10 milion euro dhe në vitin 2017 për informimin e shikuzve dhe t'ju, ky sistem është pru në pikën zero. Në një raport auditimi... Në një fjallë, ky sistem ka dështu. Ka dështu. Edhe pse në shpenzu... Ka dështu për shka keqë menaxhimit, apo në i faktor tjetër? Faktikisht, për shemën, në një raport auditimi që nga ka orë në kuvend në vitin 2017, atër është thonë që sistemi informimi shëndetësor është i shpërndar në 30%. Edhe vjen qeveria atërshme, ku ka qenë Uran Ismaili minister, dhe me ndonë që kjo sistem nuk është duke funksionu dhe duhet të reformatizohet ose rifilon edhe her për filimit. Edhe aty ka shkaktu një trunditit thell të asaj, sepse janë qështje softverve, hardverve që do shta ekspertët i kuptojnë ma shumë. Jo, vetëm për shikuz, du të bëjt qartë që ma ato 23 milion që janë shpenzu, do të zgjidheshin disa probleme në shëndësi, po s'ka asë gjanë në drejtim, sepse shkurt gjithë qka është këtim pikën zero, pra është dëshmu si diçka e dështume. Pse është i rëndësishëm që kjo sistemi informimi shëndësor, sepse ne sot edhe pagesat i bëjmë me kartel, dhe akuma ne nuk kemi dhonat bazike. Këto dhona që janë në sistemin shëndësor janë shumë të rëndësishme, se përmes tyre kriot politika, përmes tyre bëhet pagesa, përmes tyre dijet qëfar shpenzime përbën, qëfar benefiti për jep pacientat, qëfar domi për jep pacientat, dhe në këtë sistem informimit në jep një pasyr apo një evidens për si cilin, edhe në këtë kontekst, kjo tani pastaj ndërlidhe drejt për drejt edhe me sigurime shëndetësore, sepse nuk mund bën sigurime shëndetësore në shekullin 21 me ato sigurimet, me ato librezat e gjelbar që i mandi kush viteve të një vitat. Me ndonë t'jenë për dy vite gjysëm të arsa kanë betur, mund të përfundoni finalizoni pjesën e sigurime dhe shëndësime. Unë mendoj që nësë, dhe më thonë, sepse nësë të toni pone, u formuli komitet për shëndësin nga Zoti Kurti, dhe disa e kanë kritiku, disa janë në duke gjithë. Unë mendoj që ka qenë vendim shumë i mirë i kryeministit Kurti, që e ka formu këtë komitet për shëndetësi. Shumë e qartë, nëse bëhet kush dhe qatë minister, a mundet sigurimet shëndetësore më kryjë dhe për ndërlidhe me qëtë komitetin ku një prej pikave të komitetit është edhe sistemi informimi shëndetësor. Sigurimet shëndetësore dhe sistemi informimi shëndetësore. Unë kam bisedu edhe me kryeministrin për këto qështje një takim para
ndoshta një vite, edhe ai shumë i informuar për këto, ndoshta edhe për shkak përvojës ti që e ka me inxhinierin, e kupton çka është sistemi informimi shëndetësor dhe sigurimi shëndetësore. Për sigurimin shëndetësor ne duhet jemi të qartë. Ne kemi një sistem i cili financohet nga taksat, nga buxheti konsoliduar i Kosovës dhe kjo po e mbulon. Ta kemi fundit ai që e keni pas me zotrin Kurtin kjo që e përmendët para një viti? Për shëndetësi. Jo, për shëndetësi kena biseduar, domethënë ne si deputet të shëndetësisë kemi qenë. Edhe sigurimi shëndetësor çka është? Sigurimi shëndetësor janë një financim shtesë. Nuk e mendoj që zgjidhja do të bëhet nëse i bëjmë sigurimin